Mandati i Gjaçkës ka vjuar të përballë përmes letrave kreu e grupit të PD-s, Gazmen Bardhin dhe krye parlamentaren Lindita Nikola, pasi kryetaria e kuvendit i ktheu përgjigje të martën për arsyet mos e mosbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike i është përgjigjur këto të mërkur përsëri me shkresë krye parlamentares. Në letrën e tij dyt, të dytë, drejtuar kryetares së kuvendit Lindita Nikola, kreu i grupit parlamentar Demokrat ka theksuar se është deformuar qendrimi i Këshillit të Legjislativit dhe se nuk ka as një adresim prej ti tas një qështje e shqyrtim te këshillit për reguloren mandatet dhe imunitetin. Bardi kujton se këshillit për legjislacionin nuk është organ vendimarës, por këshillimor. Duke qënë se këshillit i legjislacionit në raportin që i ka paracitur kryetare së kuvëndit ka prezentuar dy shëndrime, atëherë kjo qështje duhet të diskutohet në konferencën e kryetarve. Si struktura përgjese parlamentare, për organizimin e punës të organeve brënda kuvëndit. zbatimi i vendimit të gjukatës kushtetuese nga pësëja, si pas bardit është një mesaj që po i e spakut për të mos jetuar olta gjachkën. Pengimi i zbatimi të vendimit të gjukatës kushtetuese për rastin e mandatit të deputetes Solta Gjashka, po të mbahen në konsideratë rethanat e qështjes, kryon bindjen e plot në opinionin publik se për mesve primeve konkrete, mažoranta juaj po pengon drejtsin në përmbushje në rolit të vetë kushtetues duke i ofruar mbrojtje politike të pa precedent një deputetit të mazhorancës. Në vlerësimin ton, kjo është një sinjal politike dhe për spak që të mos hetoj deputete në mazhorancës dhe familjarët e saj për implikimin e mundshëm në tjetërsimin e palishëm të pronave publike apo të mos hetoj autoritetet për gjeqse. Përfshirë Kryeministrin e Dirama që në shkelje të ligjit dhe me dokumentat të falsifikuara, i kanë dhëmë familjes të deputetes Gjaqka statusin e investitorit strategjik dhe benefitet ligjore e financiare që vinë nga kjo status. Kreu i grupit parlamentar thotë së është fakt që për një vit e dy muaj që pre koriku 2023, kur ka përfunduar puna e këshillit të legislacionit, Nikola nuk kanë djekur asë nga procedurat që duhej për këtë qështje.